190, çfarë mendon? Ti je një prej tyre, edhe sigurisht që qëndrimi yt mund të jetë krejtësisht i ndryshëm nga ai që pam në përjetet sociale. I shumë, ka pasur në fakt shumë emra që i kanë kontestuar, ju janë dukur shumë 190 e tjerë e tjerë. Ty si të duket? Edhe duke ju referuar atyre problematikeve që sillte statusi Irena Beqirajt. Do të thënë mendon që do të jesh një nga ata që do të bësh kompromis me mediokritetin për shkak se nuk do të ketë fonde dhe kërkimi shkencor që ju do të bëni edhe ju personalisht në doktoraturën që do të filloni, do të jeti kompromentuar për shkak të mungesës kritereve të domosdoshme? Atëherë së pari, njëherë do flasim për numrat, pra duhet ishin 190, duhet ishin 50 apo duhet ishin 200. Edhe për kushtet. Pra, në këtë debat është disi shterb të hym. Pastaj deklarata të tilla në rrjetet sociale për të fituar popularitet apo nuk e di se çfarë. Nga individ cilët ndryshe nga unë apo nga njerëz të tjerë kanë pasur pozicione drejtuese në këtë vend. Dhe në vend që thonë se çfarë kanë bërë për përmirësuar situatën, pa për shtuar qendrat e kërkimit, për shtuar parat që shkojnë për arsimin e lartë, apo sa kanë lëbuar për çështje të tilla, për kauza të tilla që ta mendojnë dhe i ndjejnë, atëherë këto duhet thonë se pa një çfarë kanë bërë këtë drejtinë, pastaj të ngrenë akuzat apo të bëjnë kritika, po, më shumë se sa kritika është ironi. Shikoj, ironia pranohet me që është në rrjet edhe le bëjmë një kompromis. Absolutisht jo, nuk ka asgjë. Pra, gjë më thjesht, besoj bimë gjithë dakord në këtë mes që gjë më thjesht sonë Shqipëria është bësh kritika. Pra ka aq shumë gjëra që nuk shkojnë në çdo sektor që kur zgjohesh në mëngjes. Ndërsa shkon dark që nuk shkojnë për cilat ke pak najsi, saqë gjë më thjesht bësh kritika. Puna çfarë bëjmë ne ose secili për nesh për të përmirësuar situatën, çfarë kemi bërë apo çfarë mund të bëjmë. Të kthehemi tek pse nuk janë shumë 119. Jo, në këndvështrimin tonë. Nuk hyn në debatin, janë shumë apo janë pak. Pra unë nuk kam tagrin e nevojshme për të gjykuar që janë pak apo janë shumë. Për të thënë që janë shumë apo janë pak 119, duhet marrim në konsiderat disa variabla. Pra dihet që për gati 10 vite që nga 2013 e ka qenë mbyllur si proces, ka ndryshuar baza ligjore kështu me radhë. Pra, nëse janë shumë 119, atëherë duhet themi që nuk bën ligj. Sepse mbi këtë ligjin e ri për titujt e gradat shkencore, u hapën 119 doktoratura. Në qoftë se ligji është në rregull, atëherë janë rregullat e brendshme, pra si pranohen këto aplikant, tarifat e kështu me radhë. Pra, në qoftë se do gjykojmë thjesht numrin si numër, atëherë ne thjesht mbijem pre e një debat i cili nuk na sjell vlerë. Edhe që nuk zgjat më shumë se 2-3 ditë. Pra, dhe që kemi ankesa me emrat që kanë dalë, atëherë të them një nga një. Pra, nuk e pse thua nuk bëjnë 119, nuk bëjnë 3, 5, 7, nuk përcojnë kriterë. Në mënyrë nominale, nominale. Në mënyrë nominale. Pra, në qëse kemi ankesat, apo gjithdo gjë ka emër dhe mbjerë, pra nuk ka përgjithësi kolektive si para viteve 90. Në qëse nuk bën ligjë, themi që nuk bën ligjë dhe nuk bën për këto pika, si që jemi ankuar për ligjën arsimit lartë, si unë thimi geni për prej shumë kosh, pra duhet i vendosim gishtin në plak, dhe të flasim në ajer, bëjmë ironi, që e gjitha në blok nuk bën. Të marrim thjesht momente për të shfrytzuar për të marrë disa like më shumë apo disa share më shumë, sepse kjo nuk sjell asgjë në fund. Pra, asgjë në fund fare nuk ndryshon si për kërkimin shkencor, si për fondin që shkojnë për atë, si për arsimin e lartë në Shqipëri, pra ngjeret e njëjta situatë.